Shtetet e Bashkuara nuk do të hezitojnë të sulmojnë Iranin për të ndaluar ato që të prodhojë armën bërthamore. Pasi kishte tërhequr vëmendjen e Izraelit të tregonte kujdes ndaj veprimeve të nxituara ndaj Iranit, presidenti amerikan Barack Obama, në takimin e Komitetit Amerikano-Izraelit për çështjet publike, një grup që lobon pro-Izraelit, nuk e përjashtoi mundësinë e një ndërhyrjeje ushtarake në Iran. Megjithatë, Obama tha se bisedat e shumta për një luftë të mundshme vetëm sa e kanë ndihmuar Iranin të ngrejë çmimin e naftës. Ndërsa tensioni në rajon po rritet, janë shtuar edhe spekulimet se Izraeli do të nisë një sulm kundër centraleve bërthamore të Iranit. Liderët iranian duhet ta dinë se politika ime është të parandaloj Iranin të prodhojë armë bërthamore, dhe siç kanë bërë të qartë gjatë presidencës sime, nuk do të hezitoj të përdor forcën kur të jetë e nevojshme që të mbrojë SBA-n dhe interesat e saj, tha Obama. Por ai shtoi se preferon ta zgjidhë këtë çështje me mjetet diplomatike. Sipas tij, tani nuk është koha për luftë, por për të krijuar mundësitë që trysnia të sjellë rezultate dhe për të ruajtur të fortë koalicionin ndërkombëtar në mënyrë që të pengohet Irani të prodhojë armën bërthamore. Presidenti Obama do të takohet me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu në shtëpinë e bardhë, pikërisht për të diskutuar mbi Iranin, ndërsa pikpyetja më e madhe mbetet nëse Izraeli do të pranojë të japë edhe një shans diplomacisë me sanksione dhe trysni ndaj Iranit.